Habit mjeku, pini çaj mali çdo mëngjes dhe do befasoheni nga ajo çfarë ndodh. Nëse pini këtë çaj çdo mëngjes në vend të kafes, ju do të keni shumë përfitime në shëndet. Çaji i malit është i mbushur me antioksidantë të fuqishëm që mund të ulin presionin e gjakut. Shtrydhni në të një limon për të marrë më shumë vitaminë C shtesë. Antioksidantët e pranishëm në çajin e malit janë pro reduktimit të yndyrës së barkut dhe studime sugjerojnë se kafeina që çlirohet nga acidet yndyrore bën që të digjen më lehtë kaloritë. Studiuesit japonezë kanë zbuluar se numri i lartë i elementëve përbërës në çajin e malit mundet t'ju ndihmojë në forcimin e imunitetit ndaj alergjive si qimet e kafshëve dhe pluhuri. Konsumimi i çajit të malit gjithashtu do t'ju ndihmojë edhe të mos vuani nga humbja e kujtesës, prandaj mos e ndani atë nga dieta juaj.